Partia Socialiste e Shkodrës festoi fitoren e kandidatit për kryetar bashkie Benet Beci, por edhe fitoren në rang kombëtar, ku të majtët arritën të marrin 53 nga 61 bashki. Në fjalën e tij kreu I ardhshëm I bashkisë së Shkodrës Benet Beci, teksa falenderoi secilin që kontriboi për të qenë pjesë e këtij misioni, tha se Shkodra do të jetë porta hyrëse në Shqipëri. Kënaqësi e jashtëzakonshme që bashkë me ju, bashkë me energjinë tuaj, por të kena bërë këtë radhë. Një nga fushatat më të bukura, një nga fushatat më qytetare dhe për këtë jam shumë krenar që gjithë ky ekip ka nënshkruar një nga fitoret më të bukura, fitoren e Shkodrës. Fitoria e Shkodrës është fitoria e Shqipërisë. Dhe ju e dini se nuk ka një Shqipëri të bukur pa një Shkodër të bukur. Pa një port hyrëse në Shqipëri që do të jetë Shkodra e viteve që vijnë. Dhe sot duhet ju falenderoj gjithë që keni qenë pjesë e këtij misioni, e kësaj ëndre që kemi pas të gjithë bashkë për ta bërë Shkodrën një vend të mrekullueshëm. E di që keni punuar shumë. E di dhe ju jam mirënjohës secilit prej jush. Për gjithat punë, për gjithat dashuri, për gjithat përpjekje që keni bërë. Shumë prej jush kanë net të gjata duke punuar. Me korrektesën më të madhe, me devocionin më të madh. Një njohje për secilin nga ju që keni punuar kaq shumë dhe keni dhuruar të fitore të bukur për Shkodrën. Të pranishëm në këtë atmosferë feste për veçantarëve të kësaj force politike, ishin deputeti I qarkut Shkodër, Agron Çela, bashkë me të deleguarën e qarkut Elisa Spiropali, një herazi ministre e shtetit, për marrëdhëniet me parlamentin.